expanding the child tax credit. Zëvendës presidentja amerikane Kamala Harris e quajti ish-presidentin Donald Trump një fashist duke u bërë thirrje votuesve se ai nuk është I përshtatshëm për detyrën. Kandidatja demokrate për president Harris përsëriti akuzat e lëshuara nga John Kelly, një general marine në pension I cili ishte shefi I shtabit më I gjatë I Trump në shtëpinë e bardhë, I cili në fillim të kësaj jave deklaroi se ish-presidenti Trump përmbush për kufizimin e përgjithshëm të një fashisti. Sipas tij, Trump admironte diktatorët dhe tha se do donte të kishte general ushtarak po aq besnik sa lideri nazist Adolf Hitler. Kamala Harris tha se komentet e Kellyt që vinë vetëm dy javë para zgjedhjeve, janë një këmban alarmi për popullin Amerikan. We know Donald Trump and how he talks. Ne duhet I marrim shumë seriozisht ata njerëz që e njihin atë më mirë. Unë besoj se Donald Trump është I rrezikshëm. Votuesit nuk duan që presidenti I Shteteve të Bashkuara të admirojë diktatorët dhe të jetë fashist. Trump u përgjigj në platformën e tij Truth Social, duke I referuar Harris si shoqja Kamala Harris, një referencë për ato që ai thotë se janë politikat e saj të sëmajtës ekstreme, dhe e përshkroi atë si një kërcënim për demokracinë. Ajo po ngre gjithnjë më shumë retorikën e saj, duke shkuar aq larg sa të më quajë Adolf Hitler dhe çdo gjë tjetër që I vjen në mendjen e saj të deformuar. Rreth 26.5 milion njerëz në të gjithë SBA-n kanë votuar tashmë personalisht ose me postë sipas të dhënave nga laboratori zgjedhor I Universitetit të Floridas. Disa shtete amerikane mundësojnë votimin e hershëm. Kjo përfshin 1.9 milion njerëz në Georgia, 1.1 milion njerëz në Michigan, 1.7 milion njerëz në Karolinën e Veriut dhe 1.1 milion njerëz në Pensilvani. Të gjitha këto shtete konsiderohen me elektorat të lëkundur të cilat do të bëjnë diferencën në zgjedhjet prezidenciale amerikane të 5 nëntorit.